Në vitet e para të shekullit të 17, një dervish andacak, pas një udhëtimi të stërzgjatur, vendosi të ngulej në Beqish, një fshat i vogël përballë të Belarës, anë tjetër të Vjosës. Kështu thonë se ka nisur historia e çuditshme e njëri prej shqiptarëve më të shkuar, ai pashtë të Pelenës. Djali të këtij dervishi Rufai, që quhej Hysen, i dhanë për grua vajzën Çalamane të Beut të Gëlqyrës. Pasuria e parë ishte vonë. Që prej asaj kohe, vendasit i cilësonin pasardhësit e dervishit me mjemrin Hyso. Pas Hysenit erdi Muqoja, kjela Beqishtin dhe Vurindor të Belenën. Pas ti erdi Saliu, kjela Dydjen, Myftarin dhe Bekirin. Ky fundit la një djal, Islam Beun, i cili ishte mi të selimit e Belenës. Islami i besoi kushririt ti, Veliu, mbrojtjen e fshatrave Hormove Lekën. Veliu me dredhi i zuri vendin kushëriut në Tepelen dhe vrau dy gjysmëllëzrit rival, ai u bë zotit e Pelenës. Gruaja e tij e dytë ishte Hankua, nga paria e Konicës. Veliu ishte jati i alipashës së ardhshëm. Kështu u kalua nga Beqishtin te Pelen, sigurisht pa urën që më pas do ndronte Aliu. Velibeu vet vdiq kur Aliu ishte vetëm 10 vjeç. U rënua nga alkoli, borgjet dhe mbasi mëkatet e shumta. Henry Holland, mjek dhe dietar angles, mik i Darwinit dhe Walter Scottit, mjek gjithashtu i familjes mbretërore angleze, shërbeu për 2 vjet, nga 1812 deri në 1813 në oborin e Alipashës në Janin. Në 1813 ai ndërmori një udhtim të gjatë nga Janina drejt Vlorës. Vetëm pak ditë pas qëndrimit të Pelen, aty u vodhën gjitha materialet studimore që kishte mbledhur në për Shqipërinë e Jugut. Ali Pasha dyshonte se mjeku i ri kishte shtën dorë sekretin e mistershëm, shumë të përfolur aso kohe, të prodhimit arit nga gurët e thjesht. Më poshtë janë disa nga shnimet e lëna prej ti mbi Tepelenën, dhe konkretisht, Tepelena, qyteti lindjes Ali Pashës, ndodhet në bregun perëndimor ose në të majtë lumit me një lartësi gardishullore, të formuar nga bashkimi Bënçës me Vjosën. Saraj madhështori vezirit, po thuaj se i njëjtë për nga përmasat me atët Janinës, që ndronë në buzë të shkumbit me ujrat e Vjosës. Pra në ti ndodhet një xhami e madhe dhe diku poshtë gjenden rënojat e një ure të shkatruar nga prurjet e Vjosës në dimër. Ura është shembur dy ose tri herë, pavarësisht përpjekjeve të shumta të vezirit për ta ndërtuar të qëndrueshme. Hera e fundit, kur u shëm nga përmbytja ka qenë viti 1812, dhe që atëherë nuk janë bërë të tjera përpjekje për ta ndërtuar. Kur u ktheva në Janin, Ali Pasha kërkoi mendimin tim për këtë urë. Në përgjithësi, i thash vezirit që shumë ndërtime ai kryente shumë shpejt nga ç'duhej, dhe në të njëjtën kohë propozova një urë me barka, që në përgjithësi ishte më përshtatshme për atë vend. Ai tha se një sugjerim i tillë ishte bërë edhe më përpara, por ai dëshironte të ngrinte një objekt më të qëndrueshëm në qytetin e tij të lindjes. Gjithashtu, shtoi se disa inxhinierë europianë i kishën thënë se ndërtimi aty ishte i pamundur, por ai ishte i paturuar të provonte, mjaftonte të kishte sukses. Qyteti i Tepelenës ishte i vogël dhe i mjerë, dhe vetëm saraj dhe qëndrimi me raste i vezirit i jep një rëndësi qytetit. Këtu ekziston një beshtytni popullore, si pas të cilës vendi është i destinuar të mos mbaj më shumë se 100 shtëpi. Çdo shtëpi që ndërtohet kur kalohet kë numër, shkatërohet nga i fatkejsi. Ky lloj besimi ishte i veçantë në një qytet që mund të kishte dy fishin e shtëpive tanishme. Popullësia është krejtësisht shqiptare. Për shkak të lidhjes që Aliu ka me vendlindjen dhe besimin të besnikërie tyre, shumë prej tyre kanë zënë ofiqe të larta në rajonet të ndryshme të zotrimeve të tij. Unë shkova në saraj për t'i dorëzuar letrat që kisha nga Ali Pasha, Jusuf Agës, i cili komandonte këtu në mungesë të vezirit. Ky njeri me origjinë maure ishte njëri nga shërbyesit në besnik të Ali Pashës, dhe në këtë treva i zotron një pushtet që nuk mund të kontrollohet vetëm nga zotria e tij. Këtë ndikim ai e ka fituar jo aq nga gjatësia e shërbimit të tij, sepse ka qenë me Aliun që kur ishte fëmijë, sesa nga mizoria e temperamentit që ka mundësuar të kryej çfarëdo lloj shërbimi. Nga një burim i fshet mësova se ishte pikërisht ky njeri që 20 vjet më parë kishte pjekur të gjallë një person që ishte bërë i urryer për vezirin, të cilit ja vrau gjithë familje. Një ngjarje kjo që kam përmendur edhe më parë. Ja pra, kështu shkruan Henry Holland në kujtimet e tij. E ndërko, ne marrim rrugën për në Beqisht, krejt afër urës trokasim derë në i personajit pazakon, a ish Demiralia, Kosova.
Vaca dhe miri përket ati grupi kosovarësh, që dikur e shih një Shqiprinë e mbërhoxhës si të vetme ndritës së vërtetës. Radiset nga Jugoslavia, por nuk vonon shumë dhe arrestohet. Bë 7 vjet burg të rënd politik dhe pas kësaj e internoi në Beçisht, në lagjen e poshtme, krejt afërurës. Jeton një shkovaçan në fermë. Tashmë i ka kaluar 45 vjet, jeton në anë të vjosës. Demiri ka një tjetër mendim për të ardhmen e urës. A e dini çka na thot në dialekt të pandryshuar të Kosovës? Mue më vjen boll keq për urën, më vjen keq për fëmijët që duhet ta kalojnë dy herë në ditë, sa po të nis tash shkolla. Po ama, sa për vetë i them, ma mirë që ashtë bak shu. Unë shkoj për ditë të pelen, ati e pikaten. Shumë herë lu zotim, ishala po bje nga ura dhe mos ta kem vdekje në radë në shtrat e kush e di se kur do të më gjejnë. Demiri flok bardh në shkelsyri, sigurisht që ka bërë shaka me urën. Është e vetëmja gjë që i kam betur të thot për urën, bitë cilën ka 25 vjetë i kalon parreshtur. Lartë në fshat, shkojmë në përmjet një rrugë të asfaltuar për i 4 km. Ajo bën kontrast me rrugën poshtë, e cila kam betur një zalishte e pluhurosur. Nga kohet parve të aliut, kanë betur vetëm kujtimet, disa rënoja në anë të fshatit dhe asgjë tjetër, edhe një rapi moqëm, për të cilin thuhej se që bashkëmoshatar me pashajin, edhe ai nuk është më. Një rrufe shkrumboj përfundimisht gjatë një stuhie dimrore, të ardhur nga male. Tani fshatarët kanë mbjell një rap të ri, ai nuk duket aq i brisht, sa që na kujton edhe urën që vetëm pak metra kemi lënë mrapa. Në Beçisht takojmë në Mzenon, dërsa ne rrime lëvdojmë rrugën e asfaltuar që na solli lart ajo pshërtim. Po more diem po. Rruga është shumë gje mirë, por çe do rrugën, po nuk patëm urën. Si do vënë këta fëmijë në shkollë? Bën ajo me kokë nga nipri, me i madhi mersini ka bërë vetëm 9-vjeçare. Të vazhdon të mtej për të, do t'ishte një aventure pa kuptim, me një urë që rrezikon të të brasë. Më i vogli mban me krenarin gjoks një palçelsa. Ky nuk e ka edhe aq problem urën, ai e ka marrë tashmë punën. Hapen mbyllu i sjellsin e fshatit, sipas disa orareve të caktuara. Ura për të është një gjë fort e largët, ndonë se nga shtëpi e tij duket fare mirë. Ndërko, një zjarë i math ka rënë pas të pelenës, diku andej nga Velikjoti. Me sërës së tymi duken konturet e të pelenës. Nuk e dim edhe vetë nëse qyteti është shumë afër apo largë vendit që i nxori njeri unë që e bëri të famë shumë kudo në botë. Në sheshin e përzhitur të Beçishtit, në anë të rapit të zi, përzihen bashk, legenda, halë, fate, të gjithat lidhura me një urë, që shpesh këmbull të mos mbahet në këmbë. Ishte shkrimi i Fatos Baxhakut, publikuar nga Forumi Shqiptar. Histori dhe legenda pa fund tirren për vezirin e frikshëm dhe vendlindjen e tij. Moshatarët struken thellë në kujtimet e tyre, ndërsa të rinjtë dëgjojnë me këshëri ato çfarë thuhen. Vallë, a do ta lindte Pelena një tjetër vezir, si ai që i shtiu dritë patrumelis? Ndoshta duhen shekuj. Askush nuk e di se kur përsëritet historia. Faleminderit.